Kjo këngë sa po na këndoi, kënduam së bashku na kujtoi që ai është I gjallë. Guri s'është më atje dhe ai nuk gjendet më atje ku gjet. Edhe ndaj ne sot me gojë plot, me zemër plot mund të themi amen. Lavdi Perëndis që ai erdhi, bëri jetën që bëri, na dha faljen për cilin kishim nevojë dhe poshti pushtetin e vdekjes. Atë që ishte vërtet, ajo që e mbante djallin fort, e bënte në mënyrë të vazhdueshme të na merrte pek. Ndaj ne sot më shumë se kurdo tjetër kemi nevojë t'i kujtojmë vetes që ai është I gjallë, që ai jeton, edhe sepse ai jeton, ne jo vetëm s'kemi nevojë të kemi frikë, por kemi domethënie dhe kuptim për jetën tona sot. Ky është mesazhi më I rëndësishëm të cilin ne si të krishterë kemi. Është vërtet domethënë se që të gjithë sulmet e bëra ndaj krishtërimit, kulmi I sulmeve që është bërë krishtërimi gjithmonë janë për sa I përket ringjalljes. Billy Graham I njohur nga shumë si një ungjilltar I përbotshëm, kur e pyetën se çfarë do të nëse ti do të ishe armiku I krishtërimit, çfarë do të bëje ti për ta sulmuar krishtërimin? Edhe ai tha, do sulmoja ringjalljen. Sepse pa ringjallje nuk ka krishtëri. Para disa vitesh I kisha shkruar një letër dikujt edhe po prisja përgjigje. Po prisja përgjigje dhe siç në bëhemi ne shpeshherë kur presim përgjigje, isha I padurueshëm. Mezi prisja çfarë reagimi do kishte personi ndaj kësaj. Dhe fillova vërtet shqetësohesha, por si ka mundësi që nuk po më the përgjigje. Sidomos në një epokë kur ne jemi mësuar me mesazhe SMS që dërgon mesazhe më njëherë pret I përgjigje, edhe sikur të jetë po. Jo. Jemi mësuar dhe duam mesazhe dhe përgjigje të tilla. Megjithatë, kur personi s'ktheu përgjigje për ca ditë, I shkrova edhe një herë të dytë. Edhe unë ndjeva shumë I turpëruar në fakt kur mora përgjigjen e saj. Sepse kur mora përgjigjen e saj, më tha, shiko, kërkoj pjesë, duhet I kisha kthyer përgjigje, po javën e kaluar bashkëshorti im ka ndruar jetë dhe unë kam qenë gjithmonë duke u marrë me këtë me funeralin dhe gjithçka tjetër. Sigurisht në rast të tillë tani unë isha në sikletë. Sepse padurimi im kishte patur një arsye madhore. Kështu që u përpoqja që ta inkurajoj personin duke I shkruar mbrapsht dhe kësaj herë duke I dhënë një pasazh nga Bibla që ta lexonte. Personi e mori pasazhin, hapi Biblën edhe mbas e kishte lexuar, më ktheu përgjigje me një mail dhe thoshte: "Shumë faleminderit. Ky ishte mesazhi që besoj që një Perëndia kishte në plan për mua sot." Sepse kur shkova dhe hapa Biblën, vura re që e kisha lënë shenjën pikërisht te ky pasazh. Edhe pasazhi në fjalë është Ungjilli sipas Gjonit, kapitulli 11, vargjet 25 dhe 26. Kur Jezusi I shpall me forcë dhe deklaron: "Unë jam ringjallja dhe jeta. Ai që beson në mua, edhe në vdekje, do të jetojë. Dhe kushdo që jeton e beson në mua, nuk do të vdes as pak për jetë. A e beson ti këtë?" Janë fjalë shumë të forta, një deklaratë dhe një shpallje e fuqishme që Zoti Jezus bëri edhe ja bëri dikujt në kushte të veçanta në jetën e saj. Në kushte jo të favorshme në jetën e dikujt. Edhe deklarata e Jezusit, "Unë jam ringjallja dhe jeta", është ajo deklaratë që ne kemi nevojë të kapemi fort pas saj. Është ajo shpallje pas cilës secili prej nesh në jetën tonë sot ka nevojë të thotë sepse ai jeton. Unë kam fuqi për nesër. Sepse Jezusi është ringjallja dhe jeta. Çfarëdo që ti mund duke bërë në këtë moment nuk ka rëndësi. Ai I cili e mposhti vdekjen mund mposhti gjithçka. Edhe ky është Zoti I jetësisë. Çfarë do të thotë për mua dhe për ty deklarata e Jezusit, "Unë jam ringjallja edhe jeta"?
Kapitulli 11 i Gjonit është një kapitull cilin shumë prej jush janë të familiarizuar me të, është rasti kur Jezusi ringjall nga vdekja Llazarit. Por unë besoj që dinamikat e ngjarjes, disa nga gjërat që ndodhin aty kanë faktin dy mësime me vlerë për secilin prej nesh. Fakti që Jezusi është ringjallja dhe jeta, në radhë të parë, do të thotë që ne duhet ta jetojmë jetën tonë për lavditë e Perëndisë. Ju do thoni nga e nxjerrë këtë vlerë ringjallja dhe jeta, lavdia e Perëndisë, sikur janë jo shumë afër njëra tjetrës, nga del me këto ide dhe sidomos nga del nga historia e Llazarit. Do ju ftoja që të shikoni tek Bibla tuaja, jemi ende tek Ungjilli i Gjonit kapitulli 11 dhe Jezusi merr vesh, i vjen fjala që miku i tij, ai që donte Llazari është sëmur. Dhe në vargun e 4 ja kush është përgjigjja e Jezusit. Kjo sëmundje nuk është për vdekje, por për lavdinë e Perëndisë, që nëpërmjet saj të përlëvdohet biri i Perëndisë. Shiko, ai që do ti është smur, Jezusi do të di. Po përse është i smur? Çfarë do të ndodhi? Kush është rezultati? Zakonisht ne kur marrim vesh një dashur jonë është i smur, çfarë bëjmë? Me vrap te spitali. Do të jemi aty, duam të jemi aty të pranishëm, sepse nuk e durojmë dot mendimin që jemi larg personit. Edhe ja ku thot, ai që ti do. Çfarë bën Jezusi? Prek. Sigurisht që do të ishte për te imagjinatës dhe përfiturimit tonë, ne do vraponim për qenë aty me njeriu tonë të dashur. Ndërkohë që Jezusi pret. Pse? Jezusi pret sepse ai e di që sëmundja e Llazarit do t'i sjellë lavdi birit Perëndisë. Ndoshta kujtesa që Jezusi është ringjallja dhe jeta mbi gjitha për ne do të thotë që ne të kujtojmë vetes që jeta jonë është për të dhënë lavdi Perëndisë. Nuk është për rehatin tonë, nuk është për ngushëllimin tonë, nuk është që ne të kemi gjitha gjërat që duam, apo edhe gjërat që kemi nevojë, por është mbi gjitha t'i japi lavdi Perëndisë. Vini re se kur e shikojmë jetën tonë në këtë mënyrë, që ta jetojmë jetën për lavdi të Perëndisë, ngjarjet me jetën tonë marrin një domethënie tjetër. Nëse fjala është që burimi të ardhurave të familjes tonë kërcënohet, edhe është e vështirë ta mendosh që çfarë do ndodhi mbas kësaj, Jezusi do të thoshte, shiko, se kjo nuk është për tragjedi, por është që lavdia e birit Perëndisë të shfaqet. Nëse marrëdhëniet tona janë problematike, janë duke kaluar në vështirësi, nuk janë ato që do donim, apo në to kemi parë se si kanë marrë fund kur ne nuk i pristim. Sërish, Jezusi do të thoshte që kjo nuk është tragjedi, por është që lavdia e Perëndisë të mund të shfaqet. Në qoftë se sëmundja jonë, edhe vërtet është që në bashkësinë tonë të kohë kemi shumë njerëz të cilët janë smur. Sigurisht një grip është një sëmundje kalimtare dhe kur njerëzit më pyesin deri si ke fëmijët, them griprat nuk i marrin në konsideratë. Disa janë vërtet duke vuajtur. Edhe ne jemi lutur së bashku. Jezusi do të thoshte di çfarë? Kjo sëmundje është që lavdia e Perëndisë të mund të shfaqet. Qose dikush nga ne në këtë bashki është duke vuajtur për sa i përket dhëndit të tij apo të saj punës. Ka një kohë të gjatë që kërkon punë dhe ende nuk e ka gjetur. Jezusi do të thoshte shiko se papunësia jote nuk është tragjedi. Është lavdia e Perëndisë të mund të shfaqet. Vini re se kur e fillojmë ta mendojmë jetën tonë që jeta jonë është për lavdi të Perëndisë, jo për kënaqësinë tonë, jo për rehatin tonë, atëherë gjërat shpërmarrin një perspektivë krejtësisht të ndryshme. Dhe kur Jezusi shpall dhe thotë unë jam ringjallja dhe jeta, ai është duke thënë që pavarësisht situatës në cilën ti je, pavarësisht vështirësive në
të cilën je, çfarëdo që ti duket ndodhur, nuk është tragjedi. Është që lavdia e Perëndis të mund të shfaqet. Besoj që ne krishterë shpeshherë kemi marrë jetën thjeshtë dhe të mirëqënë që në moment që ti bësh fëmijë Perëndis, që gjërat do të shkojnë shkëlqyeshëm. Gjithë kohën. Tani hallet problemet tona të gjitha janë zgjidhur. Jesi thotë kush ja u tha këtë. Në botë do të keni mundime. Por merrni zemër, kush e vazhdon për mua? Unë e munda botën. Jesi jo vetëm shpallë që unë jam ringjallja dhe jeta, por ai në fakt është ringjallja dhe jeta. Dhe çfarëdo që ti duke ndodhur pikërisht në këtë moment në jetën tuaja, ai është duke thënë mos u shqetësoni, nuk është tragjedi, është që lavdia e Perëndis të shfaqet në ju. Që në vend që të ankohemi, të drejtojmë gishtin, le të japim lavdi Perëndis për situatën në gjendjen se cili prej nesh. Edhe besoj që atëherë kur ne përulim vetën tonë dhe të japim lavdi Perëndis me jetën tona, atëherë bekimet e tij do të vinë në jetën tonë. Mund mos vinë në mënyrën si që mendojmë ne bekimin të barazuar me bollokun, por ne do të kemi ato për cilat vërtet kemi nevojë. Edhe ato që i japin lavdi emrit të tij. Do të ishte shumë e thjeshtë sikur Zoti na jepte gjithçka gjithkohë. Sepse atëherë do të krijonin përshtypjen që ne jemi të mirë. Do krijonin përshtypjen që gjitha gjërat nuk shkojnë aty ku janë për shkuar pa mund në vetvete. Por nëse besimi do thotë që ne të shohim gjithçka, atëherë ai nuk është më besim. Ai është të parë. Ai që Bibla thotë ne nuk ecim me anë të parit, por me anë të besimit. Edhe fakti që Jezusi është ringjallja dhe jeta, do thotë që jeta jonë është për lavdi të Perëndis. Edhe është fakt do thotë që në fund tunelit ka dritë, dhe drita nuk është trengi. Mbajini mend faktin që Jezusi është ringjallja dhe jeta. Do thotë që jeta juaj është për lavdi të Perëndis. Edhe në vend që të ankohemi, në vend që të fajsojmë, le të shohim se si të lavdërojmë Perëndin me jetën tonë. Le të shohim se si gjendja dhe situata jonë i sjell lavdi Perëndis. Sepse ai që e mposhti vdekjen, sigurisht do t'i japi zgjidhje të gjitha problemeve tona. Edhe është pikërisht kur pamundësia jonë ballafaqohet me fuqinë e tij, që ai merr lavdi. Që fakti që Jezusi është ringjallja dhe jeta do të thotë që në radhë parë jeta jonë është për lavdi të Perëndis. Së dyti, të doja që po në kapitulin 11 të Gjonit, vargu 44, është një varg të cilin ne e lexojmë, edhe e kalojmë shpejt e shpejt sikur është vetëm rrëfimi i ngjarjeve. Aty na thuhet që i vdekuri, pra Lazari, doli me duart e këmbën e lidhura, me rripa lëkure dhe me fytyrën të mbështjellë në një rizë. Edhe Jezusi ju thot atyre, zgjidheni dhe lëreni të shkojnë. Sigurisht Jezusi është i trazuar nga gjithë kjo që po ndodh. Edhe në vargun e 35 në fakt shohim një nga vargjet të shkurtra të Biblës në cilën thuhet që Jezusi qau apo u përlot. Pra që ai u identifikua me dhimbjen njerëzore në kulmin e vet. Por vini re, ai që ringjalli Lazarin prej vdekje, tha një detaj atë, zgjidheni dhe lëreni të shkojë. Dhe fakti që Jezusi është ringjallja dhe jeta, na jep forcën për të hequr rrobat e vdekjes edhe për të qenë të lirë. Në një kohë ne jemi mësuar të shohim të vdekurit tanë me kostume, edhe po dalësh kostumi do të ishte shumë më i lehtë për të lëvizur. Kurse në kohën e tyre ata mblidhesh me rroba, me copë, e cila i bënte gati si mumjet dhe nuk lëvizje dot. Që ishte domosdoshme që ta zgjidhje, se ndryshe nuk lëvizte. Por kujtoni këtë detaj, që shumë prej nesh
Edhe pse janë ringjallur në Krishtin, nuk I kanë hequr ende rrobat e vdekjes. Edhe rrobat e vdekjes nuk e kanë fjalën për veshin, e kanë fjalën për ato vepra që na bën të vdesim në radhë të parë. Letra e jetuar Efesianëve kapitulli 2, duke filluar me vargun e parë. Na thotë që Jesi ju dha jetë edhe juve që ishit të vdekur në shkelje dhe në mëkate, në cilat keni ecur dikur, sipas ecjes së kësaj bote, sipas prisit të pushtetit të ajrit, sipas frymës që vepron tani me bijtë e mosbindjes. Ndërmjet të cilëve, edhe ne dikur jetuam në lagmitë e mishit tonë, duke I plotësuar vullnetet e mishit dhe të mendjes, dhe ishim prej natyre bijtë të zemërimit, si edhe të tjerë. Por Perëndia, që është I pasur në mëshirë për shkak të dashurisë së Tij të madhe me të cilën na deshi, ndonse ne ishim të vdekur nëpërmjet shkeljes, na dha jetë bashkë me Krishtin. Ju jeni të shpëtuar me anën të Hirit, edhe na ringjalli bashkë me të dhe na buri të ulemi bashkë me të në vendin qiellor në Krishtin Jezus, që të tregojë në kohën që do të vijë pasurinë e pamasë të Hirit të Tij me anë të mirësisë ndaj nesh në Krishtin Jezus. Sepse me anë të Hirit jeni shpëtuar nëpërmjet besimit. Dhe kjo jo për jush, por është dhurata e Perëndisë. Jo nga vepra, që të mos mburet askush, sepse jeni vepra e Tij, e krijuar në Krishtin Jezus për vepra të mira, që Perëndia përgatiti që më parë që ne të ecim në to. Jesi na dha jetë kur ishim të vdekur. Veshja jonë mund mos ishte copë, por ishin mëkate, shkelje, sjellje të cilat na larguan nga Perëndia. Edhe atë që ne nuk e bënim dot për veten tonë, ai e bëri për ne. Thotë shiko se askush nga ju nuk duhet ngurret dhe thotë që shiko se unë jam I madh, jam I mirë, jam I jashtëzakonshëm. Kjo është ajo që Perëndia bëri me anë të Hirit të Tij. Është vepra e Perëndisë, nuk është diçka për cilën ti dhe unë mund të ngurrem. Edhe fakti që Jesi është ringjallë dhe jetë, do të thotë që ai mund t'ju japë jetëve tona vdegatare. Një jetë e cila është më shumë edhe se sa ne e përfitojmë, edhe shumë më tepër se sa ne do të shpresonim në këtë. Ai na thotë që jo vetëm Jesi na dha jetë, por na ka bërë tashmë veprën e Perëndisë. Disa përkthime thonë krye veprën e Perëndisë. Në gjuhën origjinale do thotë ne jemi poema e Perëndisë. Dhe poema në fakt në ndryshim nga ajo që ne njohim sot, nuk është ajo poezia e gjatë. Në antikitet poema ishte çdo formë arti e mundshme. Ndaj edhe disa përkthime kanë pikërisht këtë ide. Ne jemi krye vepra e Perëndisë. Kulmi I asaj. Sigurisht kur ne flasim me fjalë të mëdha të kësaj natyre, ne jemi krye vepra e Perëndisë, ne jemi poema e Perëndisë. Mund të na rritet mendja të themi se jemi difushit. Ndaj na kujton që kjo nuk ndodhi për shkak të asaj që ne kemi bërë, por për shkak të asaj që Krishti ka bërë. Dhe vini ne që ne jemi krye vepra e Perëndisë, jo për të qëndruar ashtu siç jemi, por që ne të ecim në veprat të cilat ai ka përgatitur më përpara që ne të ecim në to. Ti dhe unë nuk mund bëjmë asgjë me anë të fuqisë tonë, por ne mund bëjmë gjithçka me anë të fuqisë së Perëndisë që ringjalli Jesin për I së vdekur. Që kur Jesi shpall, unë jam ringjallë dhe jeta, kur ne besojmë se Jesi është ringjallë dhe jeta, atëherë ne kemi forcën për të hequr rrobat e vdekjes edhe për të qenë të lirë. Vërtet të lirë, ashtu si Krishti dëshiron që ne të jemi. Pak më vonë në letrën e Kolosianëve Pali do thotë që shikose, nëse ju jeni ringjallur bashkë me Krishtin, çfarë duhet bëni? Duhet mendoni ato gjëra që janë larg aty ku Krishti është. Edhe na thotë që Krishti I ringjallur është forca që ne të themi jo
atyre gjërave që na ndajnë nga Perëndia dhe t'i themi po atyre gjërave që reflektojnë imazhin e Krishtit. Është forca e cila na bën që të zhveshim rrobat e vdekjes dhe të veshim rrobat e jetës. Që të zhveshim ato gjëra që na ndajnë nga Perëndia, papastërtitë, lakmit, epshën, gjithçka tjetër që ai liston në atë pasazh dhe të ripërtërihemi në shëmbullimin e atij që na krijoi vijësit vetë. Vini re, në fillim të krijimit Perëndia tha, le ta bëjmë njeriu në shëmbullimin tonë dhe në ngjasim me ne. Dhe mbas kësaj çfarë ndodh? Eva dhe Adami hanë frutin e ndaluar, ndahen nga Perëndia, historia njerëzore vazhdon aty ku është. Pali kthehet në njëjtit koncept tek Kolosianët kapitulli 3 dhe thotë tashmë, meqense në krijimin e parë ne e prishëm, Perëndia na rikrijon në Krishtin, që le të jemi shëmbullimi i tij. Jesi është ringjallja dhe jeta. Edhe fakti që ai është ringjallja dhe jeta do të thotë që ti dhe unë mundet edhe duhet ta jetojmë jetën tonë për lavdin të Perëndisë. Fakti që Jesi është ringjallja dhe jeta do të thotë që ti dhe unë mundemi dhe duhet ta zhveshim veten tonë nga rrobat e vdekjes dhe të vishemi me rrobat e lirisë të cilat Krishti na ofron. Ai na shpëtoi dhe na thirrri me një thirrje të shenjtë, jo sipas veprave tona, por sipas qëllimit të tij të përjetshëm, dhe sipas hirit që na dha në Krishtin Jezus përpara kohërave të përjetshme, dhe tani u shfaq me anë të dukjes së shpëtimtarit tonë, Jezu Krisht, që e prishi vdekjen dhe nxori në dritë jetën dhe pavdekësinë me anë të Ungjillit. Me fuqinë e Krishtit, ti dhe unë mund të jetojmë jetën tona për lavdi të Perëndisë. Me fuqinë e Krishtit ti dhe unë mund të zhvishemi nga ato veshje të cilat na ndajnë nga Perëndia dhe të jetojmë me të. Le të jetojmë në fuqinë e ringjalljes. Le ta mbajmë ringjalljen e Krishtit, burimin e jetëve tona, burimin e besimit tonë, edhe nëse akoma nuk e kemi lejuar atë që na ringjall, sot është një ditë e mirë që ne të vdesim për veten tonë, të pohojmë besimin te Krishti dhe ta lejojmë atë të na ringjallë përmes ujërave të Krishtit. Jesi tha, unë jam ringjallja dhe jeta. Le ta besojmë edhe ta shpallim, mbi gjitha le ta jetojmë.